Të ullim mo. Të ullim për javën e ti. Dese, brakullije, një kafe. Këtu e pi në kafen. Vazhdimisht këtu e pi. Bar, restorant, fagba. Këtu e pi edhe më kalli zët. I kujdjeti mo, si ta quajnë baban. Kune? E. I Beqirë Seferit. Gjalli Beqirë i djeti mo? Pa vallahi. Ua! Ka qenë muratori si edhe tori. Pa? Me durët e ti ka ndërtuar me qindra palate. Nato. Muratori kategorinë 7. Tamam. Tamam ashtuash. Faleminderit. Ka pa të pyes të ty. Po ty, si ta qujnë babën? E them të drejtën, hëndrin e parë e kam në Ministrinë të Mbrëmshëm. Ja, bërë, ja. U po të pyes si ta qujnë babën. Tamam. Kurse hëndrin e dytën e kam në Ministrinë të Mbrëmshëm. Ma për babën, si e ka hëndrin baba? Hëndri tretë punon në Ministrinë të Jashtme. Një gjë bërë, lërë. Nuk po të pyes kush janë burrat e gocëve, po unë të pyet kush flet me të tom.